Ndërsa negociatat për një takim produktiv të së hënë së vijojnë, vërteta jo që fare dhe rama propozoj si zgjidhje për qështjen politike të emrimeve në drejtësi, nuk rezulton të jetë e til për partin demokratike. ABC News ka mësuar se për partin demokratike, emrimet me 2 të trejtat në gjithë institucionet e komplikojnë më keqë funksionimin e sistemi të rritë të drejtësis. Ndërko që të pakten për dy institucione, prokurori për gjithë shumë dhe inspektori larti drejtësis, Venecia ka rekomanduar zgjedhjen herë në parë me 2 të tretat e mandatet pasuese me 3 të pestat. Debati për zgjedhjen më shumicën me 84 vota që mbështete nga mazhoranca apo 94 vota që dikur propozon të opozita në të vërtet u harrua nga palët. Në dy opinionet e tij, Komisioni i Venecias i hoqi nga rruga konfliktit duke i orientuar demokratët dhe socialistët të eksploronin formula kompromisi që përfshin në vendimarrje edhe opozitën. Një për i këtyre formulave që hartuan edhe ekspertët e huaj në Shqipëri, ishtë ajo me vendet e rezervuara, por e mërimet nga kuvendit të antarve të këshillit të larë gjyësor dhe këshillit të larë të prokuroris, formull të cilën partia demokratike e mbështet. Si pasaj, kuvendis gjithë dy antar nga liste e mbështetur nga shumica parlamentare, dy nga liste e mbështetur nga pakica parlamentare dhe një zgjithet me 3 të 5 tate votave me propozim të shëqëris civile, që përzgjithet nga liste e kandidatve të renditur nga gjukata kushtetuese. Si pas partiz demokratike, është kjo formull që e bën të panevojshëm kshillin e emrimeve në drejtësi, por për të cilin mazhoranca kom gull që të qëndroj. Demokratët në fakt kanë kërkuar heqen edhe të disa institucioneve të tjera, si Tribunalin Disiplinor të Drejtsis, Komisionin e Kolegjen e Verifikimeve dhe Gjukatën e Lartë Administrative. Ata besoj në një funksionim më të mirë të gjukatave dhe prokurorive me kshillin e lartë gjyqësor dhe kshillin e lartë të prokuroris, dhe dy konferencat për katë së komtare, ndërko sistemi mikqyret nga jashtë prej gjukatës kushtetuese. Ky si pas partiz demokratike është një modeli testuar europian, kursa i mazhorancës është eksperiment që do të aqon të drejtsin në kolaps. Për të theksuar nevoje në ndryshimit të arkitekturës, bie në sy dy mesaje që në nën kryetari demokrati Komisionit të Reformos në drejtsi Oert Erd ka për cilë në kulmin e negociatave në, në profilin e ti në Facebook duke i quajtur kujtëse për reformën në drejtësi, a i nën vizon së fundmi disa statistika mbi draftin egzistuës që parashikon 14 organet të larta për sistemin, me nga 77 deri në 80 antar. Për këto vende duhet të garojnë 160 kandidat të kulluar të nivelit më të lartë, gjysme e tyre zgjidhe nga kuvendi. Kjo të djeshe janë qeveritarët e sistemit, të cilët kanë dëtyrë të parë ruajtjen dhe balansimin e njëri tjetrit. Ndërkohë sistemi vetë përbohet edhe nga 600 gjyqtarë prokuror të gjetur si të pakorruptuar. Projekti i Partisë Demokratike përmban 50 funksionar dhe demokratët besojnë se zgjidhja e tyre do të përmbushte tre objektiva: antikoruptsion, antikorporatizëm dhe pakapshmëri nga politika.